marrë veten çik më shpejt ata po një femër. Okej, ne do të kalojmë në rubrikën pyetje hot, është një nga rubrikat më të nxehta të këtij misioni. Çfarë do has peca tani? Ndjekim siklën. Ariol, njëhesh si aktoria që masturbua në skenë. A do të masturboheshe vërtet në skenë kundrejt një shumë të çmendur parash? Në qoftë, thash, këtë profesion, pikë së pari nuk e bëj për lekë, se sa e bëj për dashurinë e madhe që kam. Për frymëzimin, për ringritjen time në këmbë. Sigurisht që kjo shfaqja që bëri shumë bujë dhe që në të vërtetë ishte temë pikante për portalet, në fakt ishte njerëzit kanë qeshur, kanë dalur duke qarë. Flas për femrat sepse është një histori për femrën. Ky është profesioni im. Në të ardhmen, nëse do ketë projekte shumë serioze, projekte të paguara mirë për atë që unë bëj, nuk është te paga se sa është te vlerësimi asaj që bëj, sigurisht që po. Do të prenojt masturboshën. Po, absolutisht po. Vërtet. Nuk do të intereson të opinioni publik. Absolutisht nuk më intereson. Komentet negative. Me kam thënë dhe rithem shumë herë, Ariola me Ariolen e skenës nuk ka të bëj fare. Po, jo gjithë e kuptojnë këtë. Nuk më intereson. Kjo është në nuk më intereson, sepse kam 3 fëmijë për të mbajtur dhe shof jetën time. Në momentin që një njeri shef jetën e vet, se si po i shkojnë gjërat në jetën e vet, pa i futur hundët unë, as te ti, as te ajo shoqja që mund të kemi mbrapa, atëherë nuk të intereson mendimi publikut, sepse ose i njerëzve, sepse nëse ke të bësh me një publik ignorant, sigurisht që do të komentojnë, do të ulin, ndërkohë që ti po bën një gjë dhe gjitha veprat që shkruen janë për të sensibilizuar dhe janë për të dhënë një mesazh. Nuk janë kurrë për të dhënë diçka të shpifur, një mesazh skandaloz. Gjë erotike, me pak fjalë. Nuk është gjë erotike. Domethënë, nëse e shohim në këtë prizëm, atëherë do e marrim kështu, po nëse e shohim me një sy pak më të largët, do thellojmë dhe do duhet të kuptojmë për çfarë po e bën. Po. Por ka edhe skena të thjeshta që mund të ndodhë që ta bësh dhe do ta bësh